Në çdo hap, ashtu si kurse e keni ndjekur, jemi treguar shumë të kujdesshëm. Qoftë për sa i përket masave të targetuara, qoftë për sa i përket dhe hapave të lirimit masave, do të vijojmë gjithashtu të jemi po kaq të kujdesshëm edhe në këtë moment ku situata konsiderohet si një situatë pra e kontrolluar. Pasi në vëmendjen tonë dhe në plan të parë është shëndeti i popullatës. Nisur nga situata epidemiologjike në vend, Komiteti i ekspertëve ka patur një mbledhje në ditën e sotme dhe ka rivlerësuar masat e marra disa javë më parë, ka bërë një vlerësim të situatës në dy vendet fqinje, në Maqedoninë e Veriut dhe në Greqi, ku në dy javët e fundit vihet re edhe një tendencë uljes së infektimeve, dhe gjithashtu duke qënë se dhe periudha e festimeve të Pashkëve, ku dhe risku i lëvizjes së shtuar të qytetarëve ishte pra më i madh, ka vendosur heqjen e masës së karantinës 14 ditore me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në vijim po të vlerësimit të situatës epidemiologjike, me kërkesë të Ministrisë së Arsimit, Kulturës dhe Sporteve, do të lejohet hapja e auditorëve të universiteteve vetëm për procesin e konsultimeve dhe sezonin e provimeve, sipas një kalendari të miratuar nga Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve dhe gjithashtu universitetet, duke garantuar një plan të konsultimeve dhe duke siguruar gjithashtu dhe zbatimin rigoroz të protokollave shëndetësore.